Baci gazetar, dhe një baci politikë. Baci gazetar dhe baci politikë. Ska që se në ndaj gazetar. Vendimi, dy vite heqelirie. Një vendim politikë apo jo? Edhe unë bjetë akord, sepse, më të në para i arrestimi me show dhe qëdhimi për ta burgosur, përveç, më të në pavarësisht fakteve, duket një tendencë shumë e madhe dhe duke përfshirë këtu deklaratat e kryeministit Rama. E para, e dyta, unë duhet ta bëj politikisht sepse këtu ka pas një standard kritik dhe kjo gjykatë, për shembull, për 184 dhe 339 që kanë qenë përgjime të dala dhe pothuajse u daravitën gjatë gjithë rrugës. Unë afro ke Rogozhina, ke një ngjarje më të vërtetë. Në Rogozhin që është paralele dhe është për të njëjtën penale. Që është përgjuar dhe që ka dalë, që ka bler vota, domethënë është vërtetuar me përgjime që është akoma kryetar bashkie, domethënë zoti Molla, apo jo, dhe kështu që standardi dyfisht lë shumë dritije në këtë proces me zotin Bileri. Unë kam kontestime me qëndrimet e zotit Bileri për helenizimin e Himarës, për gjëra të tjera, por në raport me mënyrën se si është trajtuar, se si është nxituar, domethënë për të bërë atë show dhe për ta prangosur, ndërkohë që mund të ishte hetuar në një gjë në krejt tjetër, për mua domethënë e shpjegoj shumë mirë zoti Beçi që këto dritë domethënë standardi dyfisht në këtë pikë dhe mos qartësimi i gjithë fakteve që kemi ndjekur gjatë kësaj kohe. Domethënë kemi parë deklarata ekstreme midis mbrojtjes zotit Bileri që kërkon fakte dhe thot me tabulate dhe me gjitha këto dhe pastaj pjesën tjetër që proceduralisht është në rregull, por dalin shumë gjëra të cilat nuk faktohen në gjykatë. Por unë duke mos qenë jurist nuk dua të vi fare kësaj. E kam fjalën në raportin e standardit dyfisht politik. Për mua blerja votës dhe vjedhja votës është plaga më e madhe që ka ndodhur në këtë vit në Shqipëri. Dhe çdo rregullim në këtë proces do ishte shumë i rëndësishëm. Por nuk mund të ketë një zjarr kaq të madh kur kemi të bëjmë me një kundërshtar politik dhe ndërkohë gjithë ata të cilët flasin pra, domethënë kemi konkretisht kryebashkiakun e Rogozhinës, por kishim dosjet e tjera 184, 339 dhe madje kam thënë me humor që nuk ka pas derbi në ndeshje në Tirana Partizani, saç ka pas pasime dosje nga prokuria e Tiranës dhe prokuria e Dibrës për dosje 184. duke e bërë pasaj qesharake edhe dënimin e atyre personave dhe edhe zbardhjen e çështës. Kështu që mendoj që po të ishim serioz në këtë pikë, do të kishim treguar edhe një evidentim shumë mirë provave, por dhe një mungesë, domethënë, pra duhet mungonte ai qëllimi për ta prangosur zotin Bileri. Kjo nuk do të thotë që unë marr përsipër me thënë është i pafajshëm apo është fajtor. Këtë e vendos gjykata. Por qëllimi për ta prangosur me atë show. Tani dakord se juve thoni dy standarde, se të tjerët janë jashtë. Tani këta që blejnë vota, duhet të rinë brenda apo duhet të rinë jashtë? Duhet të hetohen. Se kur ju flisni për dy standarde, tani cili është standardi i duhur? Pavarësisht pastaj se në çfarë përfundimesh dhe në çfarë prova të shumë bazuar. Unë po flas në parim. Pak më shumë standarde. Pra, meqense ai Partia Socialiste i cili ka dalë ca përgjime është jashtë, duhet të rritet me Bileri apo duhet futen të dy brenda? Shiko. Jo, nuk ka standarde që duhet të përdorin të njëjtin cak ose metër për marrë vendim. Në pikpamje politike, duke e përfshirë dhe e veshur me pikpamje procedurale penale, dy standardet shikojnë dhe në formën tjetër. Të ndalojmë në Himar, të ndalojmë në Vlor, të ndalojmë në një rreth tjetër. Në rast se do gjende një dëshmitar tjetër, do bënte marveshje, bashkëpunimi me policinë, si që bëri personi që futi në situatë korruptive Fredi Belerin. Mendohet se futi. Okay. Sot do flasim me vendim gjukate. E futi situatë korruptive. A do duhet që dhe një kandidat i Partisë Socialiste të kishte të njëjtin fat? A do duhet që dhe një kandidat i partisë tjetër të kishte të njëjtin fat? Policia minimalisht dhe prokuroria maksimalisht duhet të na shpjegojnë a ka patur provokime të situatave korruptive dhe këta njerëz kanë dalë të nderuar apo policia dhe prokuroria e provoi vetëm me një kandidat në Himar. Se në rast se policia e ka provuar me të tërë kandidatë të tjerë dhe të tërë ishin korrekt, atëherë po mund ta besojmë. Por këtë që po them unë, nuk na e beson publiku, nuk na e beson publiku sepse të gjithë e din shumë mirë se në Shqipëri u blen nga fillimi deri në fund vota kush të mundi dhe si të mundi. Pra ka një zemër për Bileri dhe nuk ka për tjerë. Dhe me një tuf me lek.
Problemi është, zeli i standardit ka lidhje me këtë. Është provuar këtë tre kandidatët dhe dy prej tyre dolën negativ në test dhe Beleri doli pozitiv, apo nuk u provuar, vetëm ke Beleri, sepse ashtu gjuam kryeministrin që foli. Ky është në një lloj standardi. Dhe në rast se do dalim ke standardi i masave të sigurimit, po sigurisht që në rast se është një vepër penale e shtuar, më kujtohet si gjykatat shqiptare flasin për kultivuesit e kanabisit dhe kanë një fjali standard. Meqense situata e kanabisit është masive në Shqipëri, ky personi duhet rinë burg. Atëre, meqense situata e blerjes së votave është masive në Shqipëri, të gjithë kandidatët që blen vota duhet hyrë në burg. Dhe unë nuk jam me parimin që ju kuptova pyetjen që ju krijuat. Ju thotë duhet dilte Beleri apo duhet hynte ai Rrogozhinës. Unë mendoj që duhet hynin të dy në rast se janë me prova ligjore. Duhet vinin gjithë ata cilët ishin dyshuar për të vetëm blerja me lek. Krim zgjedhor është dhe intimidimi i votuesve. Krim zgjedhor është dhe presioni ndaj votuesve. Ne kemi rastin e krim zgjedhor të numërojmë. Krim zgjedhor janë dhe patronazhistët. Krim zgjedhor janë dhe kemi krim zgjedhor janë shumë në rrugë të tjera në zgjedhja dhe pensionit në 30 shkelje ligjit për duke e bashkisë Roskovecit. Në zgjedhjet e 14 majit është e filmuar me zë dhe figurë ku i bën presion një mësuese, punojësit pasuses bashkis, që pse ke qenur në mitingun e Sali Berishës në Fier, do të hiqesh nga puna, pse ke qenur në takim aty, do hiqesh nga puna, dhe kanë zjerë emisionet investigative, dhe absolutisht ka një denoncim në spat nga Partia Demokratike, është ripërsëritur marrja e informacionit se ka filluar hetimi apo jo, dhe spat nuk po lëviz. Përse kjo sjellje e dyfisht, standardi dyfisht për kryetaren e bashkisë Roskovecit, ku është me zë dhe figurë, e filmuar dhe kanë parë gjithë qytetarët dhe se nuk fillon hetimin. Ndërsa për Belerin, në kohë rekord, u bë hetimi, u iskenua, u përgatit gjithë tereni dhe dy ditë para votimeve, arrestim i bujshëm, blokim aty, mbajtjet në paraburgim pa asnjë lloj argumenti juridik është mbajtur në paraburgim derisa erdhi dita për ta dënuar dhe të gjithë ishim të bindur që do ta dënonin se kishte një urdhër të formës prerë që Fredi Beleri duhet të dënohej.